Mirëmëngjesit të gjithë dhe ju një në vazhdim me fleshin informativ. Kreu i shtetit shqiptar dhe kryeministri grek do t'jenë një herazi në vizita zyrtare në jug të vendit ton. Presidenti Begaj do të nisë sot një vizit dy ditore në Delvin, Finishe e Sarand. Ndërkohë, nesër kryeministri i Greqisë Mitsotakis do t'jetë në Himar dhe disa zona të minoritetit grek në jug të vendit. Në disa prej takimeve ai do të shoqërohet nga kryeministri Rama. Vizitës kryeministrit Mitsotakis në Shqipëri do t'i paraprija jo e ministrit të jashtëm Nikos Dendjas, që do t'jetë sot në Tiranë. Paradita i do t'ketë një takim dhe një konferencë shtypi me homologe në Olta Gjaçka. Dje, kreu i diplomacisë greke vizitoi Prishtinën, ku kërkoi nga Kosova e Serbia të vazhdojnë dialogun dhe të zbatojnë marrëveshjet e arritura. Seanca që do të zhvillohet sot pasdite në Kuvendin e Shqipërisë do të jetë një test i vërtet forcash për grupimet politike. Kjo seancë maraton do të jetë e fundit për këtë vit. Zgjedhja një gjyqtari kushtetues dhe avokatit të popullit që janë rendite kërkojnë 84 vota, të cilat mund të arrijen vetëm nga një marrëveshje e mundshme e PS-s me grupin e Ali Bejajt. Majoranca dhe opozita arritën dakordsi për të ndryshuar kodin rrugor në disa pika. Propozimeve të ballës ju shtuan dje në Komisionin e Veprimtarisë Prodhuese, edhe disa propozime të tjera që prekin zonat me pagesë për parkim, patrullat e policisë dhe kamat vënestat në gjobat për drejtuesit e mjeteve. Dy palët u dakordsuan në parim për të miratuar ndryshimet në tërsi në një moment të dytë, pasi amendimet të diskutohen dhe në Komisionin e Ligjeve. Shqipëria ka blerë 3 dronë bajraktar nga Turqia. Marrëveshja në shkruar përfshin dhe trajnimin e 30 personave. Pajisja me këta avion do t'u ofrojë institucioneve të qeverisë shqiptare një mbështetje të madhe në nivel operacional. Kryeministri Rama u shprej i kënaqur nga Shqipëria, që është antare e NATO-s dhe partner strategjik me Turqinë. Pas dosjes Elbasanit, SPAK dërgon në gjykate edhe 21 të pandehur për inceneratorin e Fierit. Akuzat për 4 milion euro për punë të pakryera në ndërtimin dhe dhënien me koncesion të inceneratorit. Përfshin ish ministrin e mjedisit Lefter Koka, ish deputetin socialist Alshi Blako dhe bashkëpunëtor të tyre. Sali Berisha nuk ndal sulmin ndaj SPAK dhe zgjedhjes së kreut të tij të ri. Berisha tha se betejë për drejtuesin e prokurorisë së posaçme ishte betejë mes klaneve të PS-s. Në Këshillin Kombëtar Berisha la të kuptohet tërheqjen e PD-s nga protestat, kur tha se opozita do të fokusohet te zgjedhjet e 14 majit. Gjykata e apelit ka shtyrë seancën mbi ankimimin e grupit të ish-kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha, që ka kërkuar regjistrimin në një të vetëm të Kuvendit Kombëtar të Korrikut dhe atij të 18 dhjetorit 2021. Në seancën e djeshme, avokati Rezart Kupthi kërkoi të njihet me aktet e dosjes për të verifikuar nëse provat e paraqitura në shkallën e parë janë bërë pjesë e fashikullit të gjyqësor. Gjykata i dha 2 ditë kohë avokatit, ndërsa seanca e radhës do të mbahet të njëjtën. Qindra goma makinash u dogjën dje në lagjën Trole të Vlorës. Dyshohet se autorët kanë dashur të merrnin telin e gomave për ta shitur për skrap. Policia ka shoqëruar 4 persona. Tymi mbuloi gjithë qytetin. Ambientalisti Simo Ribaj thotë se ai është shumë i dëmshëm për shëndetin e njerëzve. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia ju kërkoi familjarëve të që jetoni në pallatin e shembur në 104 të pranojnë shtëpitë e reja. Ai ju kërkoi që të mos përdoren politikisht, por të mendojnë për familjet e tyre. 6 nga 14 familjet e fundit që nuk ishin aplikuar sipas bashkisë kanë rënë dakord dhe po vendosen në banesë të re. Njohëm me disa nga zhvillimet kryesore deri në këto momente. Për më shumë lajme, ju mjafton klikoni në abc-news.al.